këtyr të kalonë në një fazë, një halkë tjetër? Po ta vini edhe nga raportet e Bashkimit Evropian, progres raportet nga viti 2003, ku Shqipëria filloi, mbasi nisi negociatat për procesin e stabilizim asocimit, Bashkimi Evropian filloi dhe Komisioni Evropian filloi të publikonte një raport progresi për Shqipërinë. Dhe jemi gati në vitin e 20 që Bashkimi Evropian nëpërmjet Komisioni Evropian mat progresin tonë në 35 kapituj, që për vitit 2020 tashmë kjo metodologji ka ndryshuar dhe matja bëhet për grup kapitur siç do të jenë edhe negociata. Tashmë nuk është një fakt i ri apo një si thua zbulim i ri që komgulja theksi që ka vënë Bashkimi Evropian nëpërmjet Komisionit që ka matur progresin e Shqipërisë kanë qenë tre elementë kryesore. Pra lufta kundër krimit dhe korrupsionit, forcimi i shtetit ligjor, pra zbatimi i ligjit dhe një administratë publike e qëndrushme, e cila është në gjendje e besueshme dhe e qëndrushme, e cila është në gjendje të përballojë të gjithë të proces nga fillimi deri në fund dhe për te momentit ku Shqipëria do të jetë vend antar. Pra dhe në këto tre shtylla unë do të thoja që Shqipëria për gjatë këtyre 20 vjetëve ka bërë hapa para në momente të caktuara, ka bërë hapa pas, pastaj është kryer. Pra i ngjan një lloj tangoje që është kërcyer vazhdimisht këto 20 vjet dhe që ka nevojë që të jetë një ecje e vazhdueshme pa hapa. Pa ekuilibruar. Mendon se ka ndikuar ndarja në këtë proces e Shqipërisë nga Republika e Maqedonisë së Veriut dhe tashmë deri diku mund t'ia ketë lehtësuar rrugën për të punuar tek çështja e kapitujve, por nga ana tjetër edhe mund t'ia ketë vështirësuar rrugën për shkak se e vendos Shqipërinë me shpatulla pas muri, pastaj nuk ka më asnjë justifikim se pse këto grup kapitujsh nuk po avancohet me to. Natyrisht ajo që përmendët ju pak më parë lidhur me ndarjen e Shqipërisë nga Maqedonia në rastin e Shqipërisë përbën një element pozitiv, sepse ajo nuk vënohet më në këtë proces, megjithëse Shqipëria pat një moment në 2019-ën kur ishte Maqedonia pak më përpara për Shqipëria kishte probleme të situatës politike të brendshme dhe presidenti Macron vendosi të mos i ndajë të dyja vendet, megjithëse Maqedonia kishte një propozim për t'i hapur negociatat, dhe që nga ai moment dhe deri tani është vazhduar me këtë qasje për t'i pasur të dyja vendet bashkë në proces për mos krijuar ndarje, po siç duket Komisioni Evropian ka vendosur që edhe pas zgjedhjeve të fundit Maqedonisë ku vjet re që qeveria e re e Maqedonisë ka një qasje tjetër përkundrejt kërkesave të qeverisë bullgare për të bërë ndryshimet kushtetuese dhe duke pasur parasysh që ky procesi mund të merrte kohë, nuk donte ta penalizonte Shqipërinë përkundrejt këtij faktori. Dhe rënja e vetos greke ishte një faktor gjykojon shumë i rëndësishëm, madje më i rëndësishmi, sepse nuk kushtet që do kishim një veto greke që do komgulte sërish Greqia, atëherë edhe Shqipëria do kishte e pamundur për sa kohë që ende brenda Bashkimit Evropian parimi i unanimitetit për çështjet e zgjerimit është në fuqi. Në gjuhën politike të paktën nga ana e Maduranës dhe vetë kryeministri Trump është artikuluar vitit 2030 mbas se si ai pragu i afërt për t'u antarësuar plotësisht në Bashkimin Evropian. Për të qenë realist edhe për publikun që po na ndjek në këtë momente, sa larg vërtet mund të jemi duke patur parasysh mënyrën dhe mënyrën se si procedohet me ecurin dhe e plotësimin e këtyre standardeve të vendosura nga Unioni. Siç e keni vënë re, Bashkimi Evropian përpiqet të jetë kujdesshëm ku përmend data dhe në përgjithësi nuk ka përmendur data dhe afate. Natyrisht vendet kandidate kanë dëshira, ndoshta dëshira e çdo vendi kandidat është që ta tasohet edhe brenda një viti nga momenti i fillimit të negociatave, sepse duhet kemi parasysh që Shqipëria për pak vjet bën 40 vjet që ka nisur procesin dhe tranzicionin nga një sistem tjetër. Dhe është një periudhë, do të thoja, goxha e gjatë, kush ka parasysh atmosferën e viteve 90, më pesimistët thonë që do të antarësoheshim për 10 vjet, e më optimistët thoshin për 5-6 vjet. Ndërkohë që po hym në vitin e 40 dhe Shqipëria është ende në një proces kuptohet ka bërë një ecuri dhe zhvillim të jashtëzakonshëm, por në pikpamjet asaj që quhesh perspektiva antarësimit në drejta plota si vend antar në Bashkimin Evropian, ajo ende mbetet një proces që ka nevojë të përmbyllet dhe urojmë të përmbyllet në një kohë sa më të shpejtë që në momentin e nisjes negociatave pas pak ditësh. Nuk duhet të të kaloj në asnjë moment në analiza politike, zoti Gamberi, por
vetëm pak javë më parë kemi parë në ambientet e parlamentit zjarr të muajs kemi parë gjeopolitike jo të përshtatshme që përdoret. Mendoni se në sytë e Bashkimit Evropian kjo është këto lëvizje, këto reagime, këto lloj revoltash të brendshme janë në lup në një kohë që jemi shumë pranë këtyre hapjes kapitujve dhe vëmendja deri diku është. Siç e përmenda pak më parë, kriteri politik dhe kriteri politik nuk kupton edhe dialogun politik dhe institucionet e qëndrueshme politike brenda hapësirës së një vendi kandidat, që nuk kupton një parlament që funksionon, një dialog normal pozit opozit etj etj, por dhe përdorimi i mjeteve demokratike brenda një sistemi siç është Shqipëria. Natyrisht, kush ka parasysh historinë e marrëdhënieve të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, nuk ka qenë hera parë, mbas do jetë hera fundit. Që kriteri politik do të jetë një kriter i cili do të qëndrojë mbi tabelinën e bizedimeve, qoftë edhe për arsye të situatës brendshme politike, po edhe për shkak të faktorëve të tjerë. Ajo që është e rëndësishme është që në këtë rast qoftë qeveria apo edhe opozita, sepse ky proces është një proces që zgjat, pra edhe kush ka parasysh ecurinë e këtyre marrëdhënieve, të dyja partitë kryesore politike kanë qenë herë në opozitë dhe herë në qeveri gjatë kohës që ka ndodhur ky proces dhe brenda këtij procesi ka pasur faza të ndryshme suksesi dhe dështimi në kohën që secila prej tyre ka qeverisur Shqipërinë në momente të caktuara. Po ta vini re deklaratën e delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, siç kanë qenë deklaratat e tilla e tjera, ata i kushtojnë rëndësi pikërisht kësaj. Pra, që pavarësisht si thua lojës politike dhe rregullave të lojës politike, ku opozita kundërshton qeverinë apo qeveria vazhdon të ndjek programin e saj politik, etj. Etj. Kjo nuk do të thotë që në një moment të caktuar këto të kthehen në një lloj qetësulli nga i cili është vështirë të dilë dhe që mund të si thua shpengoj vetë procesin. Unë besoj, ne shpresojmë që ecuria e negociatave të mos ketë pengesa të tilla, por të mos harojmë një fakt që Shqipëria është në prag të një viti elektoral, ka hyrë ndoshta në një vit elektoral dhe do kemi surpriza, por urojmë që ato të mos jenë të tilla që të cënojnë këtë proces dhe vetë ecurinë e negociatave. Ka kosto të madhe financiare pjesa e plotësimit të kritereve dhe kapitujve në një kohë që duhet grihen grupe pune, grupe ekspertësh që do të ndjekin punën e tyre. Natyrisht, ajo do të qeveria shqiptare dhe grupet ndërinstitucionale të punës që punojnë për grup kapitujt janë përgatitur. Vetë qeveria shqiptare asistohet nga disa misionet asistencës teknike, qoftë Bashkimit Evropian, po qoftë të vendeve antare të Bashkimit Evropian, si Italia, Gjermania, veçanërisht që prej vitesh kanë projekte dhe programe të asistencës dhe mbështetjes teknike lidhur me këtë proces ku për prologarisin koston financiare, por veçanërisht dhe ndryshime legislative që duhet të bëjë Shqipërisë në këtë proces. Janë disa kapituj që lidhen me tregun e brendshëm, që është grup kapitulli që ka rreth 9 kapituj brenda, është kapitulli më i gjerë dhe duhet kemi parasysh që 80% e legislacionit ose akiz që duhet parafrojë Shqipëria me Bashkimin Evropian, që janë mira rregullore dhe direktiva, kanë bërë me tregun e brendshëm, pa folur pastaj për bujqësinë, mbrojtjen e konsumatorit, sigurinë ushqimore, çështje që lidhen me peshkimin, edhe aspekte të tjera të politikave të zhvillimit rajonal, të transportit, të gjitha këto natyrisht që kanë kosto, u them kosto për Shqipërinë, shtim të kapaciteteve institucionale, njerëzore, stafe në agjenci, në ministri që do të mbikëqyrin të gjithë të proces, por natyrisht edhe një mbështetje financiare të garantuar që këto standarde të mos bien po të rrinë në të njëjtin nivel. Në këtë proces Shqipëria natyrisht do ketë një mbështetje financiare nga Bashkimi Evropian, jo më larg se dje u miratuan agjendat e reformave nga Komisioni Evropian për 6 vendet anëtare të Bashkimit Evropian në kuadër të planit të rritjes ekonomike për 6 miliard euro që i shtohet ndihmës së para antarësimit, pra ndihmë dhe mbështetje do të ketë, natyrisht në do të jetë si babagjyshi, pesi babagjyshit vitit 3, ku secili mund të fusë dorën dhe të marrë atë që i pëlqen. Ka vend edhe aty për manipulime dhe për afera? Në rastin konkret, po i referohem planit të rritjes, ai është i qartë, Bashkimi Evropian ka miratuar një rregullore lidhur me mënyrën se si do të përdoret ky fond, i cili është tash 6 miliardë euro, në pamjet par duket është shumë i madh, po ti shofësh përndarjen në 6 vendet dhe faktin që do të jetë deri në 2027, është një fond do të thotë i konsiderueshëm, i cili nëse do përdoret me efektivitet mund të sjellë ndryshime
me ato pikat të agendave të reforme që kanë përcaktuar vendet kandidate për fqirë dhe Shqipërinë. Mund të kemi të paktën qasjen që ka patur Kroacia që për 9 vite u antarësua, do e kemi dhe ne këtë loj fokusi që të punohet vërtet me seriositet për të përshpejtuar këtë loj procesi? Naturisht, përshpejtimi varet, që të thash, në këtë rast është me të tërmënd, po të këthejmë e figuracionit, është një tango që kërcejt nga dy palë, nga një anë është vëndi kandidat, nga anë atjetër është Bashkimi Europian Unioni, komisioni që përfajson vëndet antare. Me metodologjin e rezjerimin të toja që është rritur pesha dhe ndikimi vëndeve antare brënda procesit, pra dhe momente caktuara edhe për një kapitull veçant ose për një element veçant, një vënd antare i BE-s mund të ngrejë një pretendim, që mund të vonoj dhe i diku procesin e mbyllis për arsye nga më të ndryshmet, por naturisht varet nga vëndi kandidat shpecia e ti. Bashkimi Europian, si që përmenda pak më parë, nuk ka hequr dorë nga zbatimi asaj që quhet parimi i regatës apo i varkës me vela, pra kush ecën më shpejt dhe më mirë mbërrin në fund dhe mund të përmbyllë procesin. Por gjithsesi tash ajo do të varet edhe nga faktorët të tjerë, ndoshta mos jenë të brendshëm, do shohim një situatë gjeopolitike, mos harrojmë që dhe Ukraina dhe Moldavia janë dy shtete që kanë marrë tashmë statusin e vendit kandidat, edhe duan të hapin dhe negociatat, pra do jetë një dinamik marrëdhënjesh e cila do të shikohet në vazhdimësi. Për Shqipërinë ka rëndësi që theu një lloj miti, po them që ishte ende në pritje për t'i hapur zyrtarisht, ku them zyrtarisht për të negociuar grup kapitullit, dhe tashmë do shohim se si do të rrjedh kjo deri në fund procesit. Sezi Gamberi, unë falenderoj për këtë analizë që bërë ditën e sotme. Faleminderit juve vërtet. Kjo është e gjitha e përgatitur për ditën e sotme në Euronews, ndërkohë për lajmet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota mund të shkarkoni aplikacionin e euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkë ndajemi këtu për të ritakuar sërish të shtunën në orën 12:30. Deri atëherë, bashkë mirëpafshim.